Lali, për kë votove? Për dadin, vetëm numër 5. Si 5-un, more? Më duket se bëra një gabim të vogël, fare të vogël. Në fakt, kisha shumë emocione sepse ishte hera ime e parë që votoja sot. Dhe e bëra proçkën. Votova 5-ën në vend të dyshit, por nuk ishte faji im, ishte fleta së prapsi. Ishte ngaquar, ishte nga ana tjetër. Tani, emocionet bëjnë të veten, e kisha të vështirë të gjeja dhe vrimën e kutis, mezi e gjeta me gisht. Tani kur stresohesh, e ke parasysh që të nxitojnë për të votuar, por gjithsesi, rëndësi ka gjesti. To numrin 5, jo dyshin se ngaqova.